Pastaj këtu vazhdon lufta. Ai më zgjuan 6 herë në pjesën e krahërorit, dy të cilat nuk i ka kapur, kurse 4 të tjera i ka kapur. Edhe në fund fare, në herën e fundit që më goditi, fashja, thika e tij ishte më e madhe se sa dora ime. Aty u tremba, shkova dy hapa mrapa dhe pastaj e qëllova në fytyrë. Kapa martinin e cova, e shtiva për para, dhe të dy më rrethun. Nga frika që kisha, i qëllova e shfort, sa që njërë një përplasa kokën ke e ikri Marius, dhe ti tjetrit i gjujta në syrë dhe u dha në tokë, dhe pastaj e fuda vrapi. Pra ti po thua që kanë qenë 3 persona në ngjarje? 3, po njërë vetëm kanë grejt. Personin e tretë nuk mund dhe ka identifikosh? Jo, nuk e di. Luis, sa vjeta ishin që u sulmuan ditën e ngjarjes? Ishin 2 persona. Njëri i cili besoj se njihet tani, Mario, dhe një djalë tjetër që ishte flokët e gjata. Ai djalë tjetër me flokët e gjata që po thua, e ke parë ndonjëherë më përpara? Jo, s'e kam parë ndonjëherë. Vetëm e di që është moshatari jon. Dua të vinë të bënë ekspertizë mjekologjore për të kuptuar të gjithë që kam plag nga dy thika të ndryshme. Nuk flas dot më shumë, kam shumë dhimbje.